Unë kështu orë për shtëpi, edhe makina doli i pret në një lokal edhe mori për parën, me biçikletë. Nuk ndaloj deri sa ata që ishin në pikë kafe në lokal i vonë zonë me nal, o nalis, mos bashin zonë ata, më mbyt i gati. Mendoj që kanë bërë zonë ata, që janë kanë lokal, ai ka nal, atër kanë qu makinën, kanë zërë mua për ata. Po po, ata. Ata të lokali, po. Njëndër. Kanë zërë që me kanë, është për me kanë dekun. Është, është diqa. Ata që ke pas një njëzion dhe i sigarës një tëra, pas ke pas një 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 pas Unë bëllë më nëmë mi u shpangë dhe me poj. Si ma të fërsoj unë e poj, sa e mburi tërë, rrëtë me dalë shpejt për e të. Dhe dhe mburi fëtë porën, bitë e bicikletë në makinë. A të e vërshku ka ndonë atë, kujë kom po, kam të të njërë të duke shumë makinën, për manë e thosh, i lava hollët.